Sepse shpesh herë ndodhë në vendet tona kur vend ndë një zengin dhe një pasur i qohët në kam ati, thuhet se pale kushanki. Çdo herë të pasurin e nderojnë, kurse fukaran e largojnë nuk e dojnë. Kur shkon dhe një pasur dikun, mundohet mi tregu muhabet, mundohet mi tregu ligjerat. Në qohë se nuk i ban dobi ligjerata, i tregon humor. Vetëm e vetëm për ta knaqë të pasrit, sepse a i ka pare. O vladhjem, mos e këshira ka pare, pa ka marre. Mos e dalo ash i barë dhe ash i zi, sepse ti nuk e kia drejt ti mi dalu. Ti nuk je kurkushi, ti nuk je askushi. Shumë dalime për bajnë, sidomos të gjallartë e sodit. Te kush ka pare ta i me shku. Te zenginat me njëherë me vrapu, kurse fukaras nuk ja qel derën. Pra ti lojmë këtë punë, sepse nuk na ka hije. Pasunikit mos i thuja ki me hangër, po shko vete fukaran të varëfërin, atë qka në shismu të ka nevoj. Pasunikit mos i thuj a je mirë me shnet, po shko vete fukaran a je mirë me shëndet, a mos dhem diçka. Për pasunikin ash mirë dita, mire ka ditën a i, kurse për fukaran, a i nuk e ka mirë ditën. A i ka gajla, a i ka dert, a i ka stres, a i a pa pun. A i nuk mundet me punu. Ndihmoj edhe ati.